Tani në lidhje të drejt për drejt Flavia Osmanin, e cila është studente ekonomiku dhe aktiviste e lëvizjes për universitetin, e cila do të në flasë për një protest që do të mbahet në orë një mdjetë sot për para uh, zyrës e krye ministris në kundërshtim me këtë mas të marë për më te pa për papritur, betëm tre ditë para rifillimit të vitit akademik. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, mirë më njësë. Për shëndetje, Flavia, sot në orë një mdjetë rikëthejni në shesh pas protestës para dy viteve. A keni shpesë se kjo protest përvese një aktiviteti rradhës do ketë mundësin të ndryshoj disi fatin e këti plani që tani një mërë zyrtarë? Atërë, për të skori gjuar fillimisht, um, Livizja për Universitetin sot do të kërëj një aksion simbolik për para kërëj ministris, kjo është e vërtet. Do tjetë një far uh, aksioni simbolik për t'i dhënë më tepër zë dhe për të për t'i dhënë vëmendje për të theksuar faktin uh, që studentët sot edhe gjatë gjith, edhe para pra gjatë gjithë periudhës së pandemisë kanë qenë një shtres të mërsisht e goditur nga vështirësitë ekonomike, socioekonomike. ë uh, dhe në këtë fillim viti akademik uh, ka ardhur një goditje e dytë le të themi me mësimin online edhe me mbylljen e konvikteve. ë uh, çka i ka lënë praktikisht studentët pas pas tre, edhe pa pa një zgjidhje po themi. E kuptoj. Megjithatë, a keni ju shpresë që kjo përveç se të ndërgjësoj dhe do rikujtoj një mesazh për publikun disi do të trëmb apo shqetësoj në mos kryeministrin, ministrin e arsimit dhe pse është zgjedhur pikërisht ku e ministria si vend proteste. Mhm. Uh -huh. po sigurisht, ë uh aksionin e vetë vetë të tërheshi vëmëndjen dhe se si që sa të vetë në, nështë do të zëjë uh, kujtimet nga, nga, nga protestat e kaluara, Uh, ama në kjo aksion simbolik është bë rrishë para kërë ministris, që është këthyrë të animë uh, jo në një vënd zidhjeje, ku je për të zidhje gjithë stresave në nevoj të në ama në shtëpi të uh, njërzve ambicios, që duan si si të, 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 zhvatin nga gjepa, dhe nuk e kanë më si qëllim edukimin e të rinve dhe përmjërsimin e sistemi të arsimar. Pra në një shtëpi, në një shtëpi oligarkësh mund të themi që që punon një makineri vetëm, makineri grirse në në interesat e xhepave të më të pasurve. Pa. Darja, më fol pak për situatën në cilë ndodhen studentët, studentet, e morën vesh një lajmë të ti dhe familjet e tyre. Bëhet fjalë për përgatitje disa mujore dhe në kushtet vështira ekonomike për të marrë shpit me qëra, klasë për studentët që ndodhen në, në, në rethe. Dhe e, e gjithë kjo situatë tani këthehet në një absurditet edhe në një humbje financiare e, veç gjithë problematikës tjetër. Si Cili si ishte reagimi i prinderve, i studente, por ndoshta edhe i pedagogve, i vetë pedagogve, ndaj një vendimit të tjilë të papritur? Sigurisht si thash është një goditje shumë e madhe sepse mund të të bëjnë një një panoramë të shkurtër po themi se çfarë ka ndodhur edhe gjatë këtyre 9 muajve karantine me studentët. Po patjetër. Ëm uh, do të ndaj në tre pika kryesore, që tek strehimi dhe kostot e jetesës, që kanë qenë ë uh, që kanë qenë një një problem të një problematikë shumë e madhe. Shumë se studentëve u desh të paguanin qirat e uh, për muaj që nuk kishin në universitet, uh, u desh që të paguanin konviktet dhe duke u munduar përsëri për së dyti, gjetja e konvikteve është mërsisht e vështirë, gjetja e shpive me qera është mërsisht e vështirë në Tiranë. Uh, gjetja e një vendi pune është po ashtu shumë e vështirë sepse siç e dim situata në Shqipëri shumica e studentëve këtu janë studentë punëtor, pra ndërkohë që studiojnë, ndërkohë që ndjekin studimet, edhe punojnë. Ëh, uh, së dyti ishte mësimi online, një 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 çështje që lëvizja për universitetin nuk ka nguruar shtatësik i vazhdimisht qita aktivitetit të saj. Në mësimin online jo të gjithë studentët kishin mundësi që ta ndiqnin. Pjesa më e madhe nuk kishin akses në internet apo në uh, Kur thonë pjesa, pjesa më e madhe, është një frazë e rëndë, do doja të ishim uh, paksa sa zyrtar nëse mundemi apo statistikora. Këtë një ide se sa është kjo pjesa më e madhe e studentëve që nuk kanë akses kemësimi online? një, jo, një ide, një ide të me shifra nuk mund të flas, nuk nuk më lejon le të themi ndërshmëria për të thënë ama ë uh, mund të them që si aktiviste ne kemi të bëjmë me shumë studentë, jo vetëm aktivistë, po edhe në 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 përditshmërinë tonë në fakultete, uh -huh. dhe ka un personalisht kam dëgjuar shumë ngjarje, uh, shumë situata të studentëve të cilët është dashur që të paguajnë me qindra lek realisht uh -huh. për ofertë telefoni, dhe uh, që jetojnë në rrethe, pra se shumica e studentëve që jetojnë në Universitetin e Tiranës nuk janë nga Tirana, një pjesë e mirë vijnë nga rrethe. Sigurisht. Ku aksesin në internet shpesh herë ka qenë ëh uh, disi vështirë. Në vërtetë. Kam dëgjuar histori që u, u, u duhet që të udhtoni me orë të tëra në këmp për të arritur një pikë a një maj ku arrinte të kishte val interneti, sepse në qoftë se nuk do kapnin seminarin apo leksionin, do të penalizoeheshin në not. Uh, që të paguanin 100-200 mijë lek uh, për të ndjekur gjithë leksionet dhe seminaret, sepse për ndryshe nuk do të mërë një pikë dhe do të gëllë një vitin, dhe këto nuk janë histori i këshu legjenda urbane, këto janë realisht histori të studentve uh, të fakultetit të tiranës, një vënd në 2020 ku qeveria nuk kanë dërmarë asë dhe një lojë pakete sociale, asë dhe një lojë mbështetje sociale e ekonomike, për këtë uh, për gjithë studentët gjatë kësaj periudhe shumë të vështirë ekonomike, jo vetëm për ta, por edhe për familjet e tyra. E qartë. Tavia, flasim pak për protestën e sotme. Në çfarë mënyrë është organizuar ajo? Në formën e një proteste, në formën e një, nuk e di, dëshironi të takoheni me kryeministrin dhe a do të vazhdoni më tej me protesta apo me masa të tjera në rast se qeveria do ta bëjë veshin e shurdhër ndaj kërkesave tuaja sot? Ë, siç e thash, se thasht, sot do të jetë një aksion i shkurtër sepse ne besojmë tek tek do, të shikojmë reagimin edhe se si do të reagohet nga masa. Janë lajmëruar dhe protesta e, të tjera online apo nga faqe të ndryshme, por uh, lëvizja për universitetin nuk ka organizuar një protest mirëfill tazi, po themi Ky është e përsëris një aksion simbolik përpara institucioneve publike. Por thonë aksion nuk nënkupton që do ketë një veprim të caktuar ndaj kryeministrit apo kryeministrisë. E cila është kërkesa juaj po, në këtë deklarat? Që mund tjetë edhe mesajë që ju i, i bëni edhe për mes e kranit do shtë autoritetet? Pikërisht. Pikërisht. Pikërisht do tjetë një deklarat e cila është përshëndruar në dy pika, që është lirë përbësi dhe me panoramën që më bëra. E para njerë, duhet që lidur me mësimin online që është bërë dhe me situatën e cilën do dhe studentët të përgjusmojë tarifa universitare. Dhe së dyti, Hmm. thirje uh, kryeministrisë dhe gjithë instancave publike për të ofruar një paketë uh, sociale, socioekonomike e cila përfshin lehtësimin e uh, ndjekjes së aktivitetit akademik, që prej librave, që prej uh, uh, qasjes në internet, mjeteve të caktuara ulje në në pajisje pra elektronike. nëse mund ta quajmë kështu. Qëfar do të thot paket, qëfar do të thot paket, paket sociale, paket ekonomike në ndim të shpenzimet, për tullu shpenzimet, paket sociale, qëfar do të thot? Apo, pa, paket socio-ekonomike, që do të përshi disa mbështetje okay. në, në, në këtë sferë, po themi. E kuptoj, e kuptoj, Flavia. Dakor, ne në shpresojmë që ti të kesh sukses me aksionin e sotën, bashkë me revizion për universitetin dhe sigurisht kërkesat uaja të mos bjenë në një vesh të shurdër, të falenerojmë dhe të përshëndesim.